Marta dhe Edward prisnin prej ditësh një mesazh nga ushtria. Ata ishin të friksuar se diçka e keqe kishte ndodhur me djalin e tyre David. Ata nuk kishin dëgjuar prej tij prej disa javësh. Një mëngjes, një trokitje në derë i tronditi nga mendimet e tyre. Duke parë një burrë me uniform të plot, fytyra e tij duke e trishtuar dhe sytë e tij mbani një barë të rënd. Ai pastroi fytin e tij dhe foli me një zë të krisur nga emocionet. Ai dha lajmin që ata kishin frikë të dëgjonin. David kishte vdekur në një shpërthim automjeti që ndodhi në bazë. Marta u ndjesi kur bota e saj ishte coptuar në 1 milion copa, lodët i rrodhën në sytë e saj ndërsa mbahej në skajin e një divani. Fytyra e Edward u zbardh ndërsa mendja e tij përpiqej të besonte atë që sapo dëgjoi. Oficeri ofroi ngushëllimet e tij dhe u largua, duke lënë dhomën të rënduar nga heshtja. David ishte një djalë i ri me zemër të madhe dhe një ndjenjë të fortë detyre. Ai gjithmonë kishte dashur të bëjë ushtar, duke ndjekur gjurmët e xhaxhait të tij, i cili ishte hero i fëmijërisë. Ishte inteligjent, trim dhe i përkushtuar. Ai shpejt u ngjit në përgrada. David u vendos në një bazë pranë vendindjes së tij dhe ai shpesh largohej nga kazerma për të vizituar prindërit. Marta dhe Edward ishin shumë krenar për të dhe ai kënaqej duke kaluar kohë me ta, por tani ai ishte zhdukur për gjithmonë dhe ata nuk patën mundësinë t'i thoshin lamtumir. 4 ditë më vonë, Marta dhe Edward u gjendën në një varrez gri të ftohtë. Ndërko Marta ndihej shqetësuar për trupin Archibol. Kufoma ishte djegur aq keq saqë nuk mund të njihej. Ajo nuk mund të mos dyshonte nëse ishte vërtet David që ishte në atë Archibol. Diçka në lidhje me vdekjen e tij nuk e mbushte mendje. Ushtria kishte thënë se ai ishte vrarë në një shpërthim, por Marta nuk mund të mos pyeste nëse kishte më shumë në këtë histori. Edward vuri re shprehjen e gruas së tij dhe ia shtrëngoi dorën. "Është ai," i tha. "E di që është ai." Por Marta nuk mund të ta besoj. Ajo vazhdoi të shikonte Archibolin duke u përpjekur të shihte nëse kishte ndonjë gjë të njohur për trupin brenda tij, por ishte vetëm një copë mishi dhe kockash, mund të kishte qenë kushdo. Teksa ktheheshin në shtëpi pas funeralit, sytë e Martës ishin të skuqur dhe të fryrë nga të qarat. Dersa ditët u kthyen në javë, Marta dhe Edward më në fund blodhën forcën për të filluar paketimin e sendeve të David. Midis sendeve të tij të çmuara, ata gjetën zarfin e mbyllur në tavolinën e tij. Letra kishte ardhur prej disa kohësh dhe Marta e kishte lënë mbi tavolinë në pritje të David. Ajo thirri Edward dhe të dy pyetën veten se çfarë mund të ishte. Marta e hapi me kujdes. Ishte një letër e përzemër drejtuar David. Letra ishte nga një grua e re me emrin Lina, të cilën prindërit e David e dinin. Ajo ishte mësuese shkolle në qytet. Ndërsa prindërit e David lexuan fjalët e Elinës, shprehjet ndryshuan nga kurioziteti në tronditje. Lina ishte shtatzën me fëmijën e David, një sekret që David e kishte mbajtur të fshehur prej tyre. Marta dhe Edward ishin të hutuar, nuk e kishin pëlqyer kurrë familjen e saj sepse babai i saj Miguel ishte një kriminal i njohur i cili po vuante një dënim të përjetshëm në një burg federal, por ata nuk e kuptonin pse David e kishte mbajtur marrëdhënien e tyre një sekret prej tyre. Fjalët e Linës i prekën. Ata filluan të kuptojnë frikën dhe pasigurinë e saj, ndërsa ajo i kishte shkruar letrën Davidit 4 muaj para se ai të dërgoi në detyrë. Me largimin e David, ajo me siguri ishte vetëm dhe friksuar, ndoshta asgjë dinte se çfarë duhet të bënte. Marta dhe Edward kuptuan se duhet ta ndihmonin atë. Prindërit e David ishin të lumtur që djali i tyre nuk ishte zhdukur për gjithmonë, sepse ai kishte një fëmijë që rriti brenda Elinës. Marta kuptoi që Elin do të përballej me sfida pa mbështetje morale dhe fizike të David, kështu që ajo vendosi të kontaktojë me të. E thirri Elinën dhe e ftoi për një vizitë. Gruaja era dakord. Kur Elin hyri në shtëpinë e tyre, ajo dukej shumë nervoze. Por Marta e shikoi atë. Ajo nuk pa vetëm një grua që mbante fëmijën e djalit të saj, ajo pa një zonjë që e donte thellësisht djalin e tyre. Marta priti Elinën me gëzim në zemrën e tyre, ndërsa tregonin histori të përbashkëta dhe dëgjonin përvojat e njëra tjetrës, filluan të krijonin një lidhje. Lina kishte marrë vesh se ishte shtatzën kur David do të dërgojë në detyrë, për të cilën kishte frikë dhe ishte e pasigurt, por ajo e dinte se do të arriste fëmijën e tyre me dashuri dhe mbështetje. I kishte shkruar një letër për t'i treguar për këtë, por ai u largua përpara se të mund ta lexonte. Kur kishte mësuar për vdekjen e David, ajo ishte dërmuar dhe qau për ditë të tëra, dhe nuk mund ta besonte se ai kishte ikur. Ndërsa biseda vazhdoi,
Marta dhe Edwards filluan të kuptonin atë dhe situatën e saj dhe ata ndjen empati për të. Marta dhe Edward i kërkuan Nilinës të vinte dhe të jetonte me ta. Rea në fillim hezitoi, por përfundimisht pranoi. Ajo i dinte se ishte gjëja më e mirë për fëmijën e saj. Disa javë më vonë, Ilin u transferua me Martën dhe Edward. Ajo ishte ende nervoze në fillim, por u përshtat shpejt dhe gjërat shkuan mirë. 3 muaj më vonë, Ilin lindi një djalë, të cilin e quajti David, si baba i tij. Marta dhe Edward ishin të gëzuar që kishin një nip dhe ata e doni shumë. Ishin mirënjohës ndaj Ilinës që i dha këtë dhuratë. Nuk e dinin se do të ndodhte një kthese papritur, e cila do të ndryshonte jetën e tyre përgjithmonë. Një vit kishte kaluar nga vdekja e David dhe Marta gjente vente të humbur në mendimet për djalin e saj. Atë ditë të veçantë, ajo vendosi të merrte nipin në shëtitje, ndërsa Ilin po mësonte në shkollë. Foshnjë papritmas tregoi me gishtin e tij topolak matan rrugës dhe tha fjalën e tij të parë: "Babi." Zemra e Martës ndali. Ajo ndoqi që gishtin e vogël që tregonte një burrë që qëndronte në anën tjetër të rrugës, duke parë i humbur. Burri duket tamam si David. Marta u trondit me mosbesim dhe diku thellë me një nuancë shprese. Vrapoi me shpejtësi nëpër rrugë dhe zgjati krahët për të përqafuar burrin. Zëri i saj dridhej teksa thirrri emrin David. Burri shikoi Martën dhe për një moment ju duk se e njohu, por më pas shpreha e burrit e hutuar dhe sytë e tij të turbulluar e bën Martën të tërhiqej. Zemra e Martës u mbyt. Burri tani e shikoi atë sikur të mos e kishte parë kurrë në jetën e tij, duke i friksuar dhe i hutuar, dhe filloi të shikonte përreth sikur po kërkonte një mënyrë për të shpëtuar. Ndërsa burri u përpoq të largohej, ajo zgjati dorën për ta ndaluar atë. Zëri i saj dridhej pasi ajo ju lutë shëndronte. "Prit, të lutem, jam unë nëna jote. Unë jam këtu, David, unë jam këtu." Por burri e injoroi atë dhe e shtyu përsëri. Papritmas mbajti kokën e tij sikur të kishte një dhimbje të fortë dhe ra në tokë. Marta me shpejtësi thirri ambulancën. Mbylli telefonin dhe shikoi përsëri burrin që ishte ende i shtrirë në tokë. Ai ishte pa ndjenja dhe fytyra e tij ishte e zbet. Burri shkoi në spital. Ai u zgjua, por ishte në një gjendje konfuzioni dhe çorientimi. Nuk e di se ku ishte ose se kush ishte. Edward ju bashkua Martës në spital një orë më vonë. Ai nuk mund ta besonte se burri ishte në të vërtetë David. Ai duket si djali i tyre, por i riu nuk i njohu fare. Ditë më vonë mjekët kryen një test ADN-s që konfirmoi se burri ishte me të vërtetë David, djali i tyre. Marta ra në dysheme dhe filloi të qante përsëri, por këtë herë ishin lot gëzimi. Djali i saj ishte me të vërtetë gjallë. Testet e tjera treguan se David kishte një dëmtim të rëndë në kokë nga shpërthimi. Ky dëmtim preku pjesën e trurit të tij që kontrollonte kujtesën. Ai pati humbje të pjesshme të kujtesës. Si rezultat, ai kujtoi vetëm pak gjëra që e ndihmonin të gjenin këtë qytet të vjetër, por ai nuk mund t'i kujtonte prindërit e tij. Mjekët i than prindërve që gjendja e David ishte shumë kritike. Ishte mundur që ai të mos rifitonte kurrë kujtesën e tij. Megjithatë, ata gjithashtu thanë se kishte shpresë me kalimin e kohës. David vazhdoi të përkrysoi dhe mjekët nuk ishin të sigurt nëse ai do t'ia dilte. Ilin ishte tmerruar. Nuk mund ta imagjinonte ta humbiste përsëri David. Ilin, Marta dhe Edward me radhë qëndronin pranë tij ditë e natë duke u lutur për shërimin e tij. Gjendja e David filloi të përmirësohej mrekullisht. I dobët dhe i hutuar, por ai ishte gjallë. Ankthet u bën më të shpeshta dhe ai ngadalë filloi të kujtonte më shumë për jetën e tij. Një ditë David e shikoi Ilin dhe tha: "Mendoj se të njoh, duket sikur të njoh prej pak kohësh." Ili mbuzqeshi dhe përqafoi. Ajo e dinte se David më në fund përshëroi. Derisa David filloi të kujtonte Gandal më shumë për jetën e tij, ai kujtoi prindërit e tij, miqtë e tij dhe shërbimin ushtarak. Ai kujtoi se ishte në një njësi që ishte gati të vendosej jashtë shtetit. Ai kishte mbijetuar shpërthimin që kishte shkatërruar këtë kamion gjatë rrugës nga baza. Ai gjithashtu kujtoi se shpërthimi nuk ishte një aksident. Dikush e kishte manipuluar këtë kamion për të shpërthyer. David kishte zbuluar se disa oficer po përdorin automjete ushtarake për të kontrabanduar drogë dhe ai ishte përpjekur t'i raportonte, por një tjetër ushtar kishte ngacmuar telat e automjetit të tij në përpjekje për t'i mbyllur gojën. David më në fund ishte i lumtur, por ai e dinte se nuk mund të pushonte derisa të ekspozonte oficerët të korruptuar që ishin përpjekur ta vrisnin. David kontaktoi ushtrinë dhe i tregoi se çfarë kishte ndodhur.
ata filluan një hetim dhe përfundimisht gjetën prova për tentativë vrasje dhe kontraband droge. Oficerët e korruptuar u arrestuan të gjithë. David më në fund ishte në gjendje të ekspozonte të vërtetën dhe të merrte drejtësinë.